Unë e këmë vërejt njërë dhe më thonë permanente i këte aleancë ka qenë bukur shumë konstruktive, vazhdimësi. Më thonë, në momentin kur të unë të javë votat pa ndonjë angazhim tjetër, atëherë kjo është e mirë. Dhe kisha preferu edhe partive tjera, se përket presidentit të japin votet të zgjedhjet presidentit dhe të ulen të bajnë reforma në parti dhe pastaj të luftohet për marrjen e pushtetit. Jo për dhe më thonë, krijohen për me qenë në opozit, ose me qenë i pari në opozitës i dyti. Kështu që ka qenë i farë luftë e kështu e mbrendshme mes PDK-s dhe LDK-s cilët jetë i dyti. Kjo nuk ka rezon, se partitë politike krijohen për marrjen e pushtetit, rrujtjen dhe participimin në pushtet ose ndarjen e pushtetit. Kjo nuk ka kur farë rezoni që për në mbetin në opozit, për ndryshe nuk mund të reflektojnë dhe nuk mund të ndihmojnë njerëzve të vetë, ose simpatizantët të vetë, ose antarët të vetë të cilët kanë dhënë vota për zhvillimin e shtetit. Edhe pse numra duket që janë, në fakt duke i llogaritur edhe ato të deputetëve të minoritete, pra ju serbëve, prapë nga shumë analist politik është vlerësuar se do të ishte mirë të kishte një koalicion qeverisës, i cili do ta mundsonte në pako çështjen e kuvendit presidentit qeverisë. Po shiko, prej dy të këqijave dhe me thonë duhet me zgjedh gjithmonë të keqen më të vogël. Kjo është e keqja më vogël kur një parti shqiptare shkon i mundsohet vetëm me minoritetet të bëjë qeverinë, duke pasur parasysh që ka parti të mjaftueshme dhe ka deputet mjaftueshëm. Kështu që edhe konfiguracioni i kushtetutës na jep që Kosova kishte mundur të funksionojë më së miri me bazë të koalicione. Bile ta kishte edhe një parti politike mbrana për mbrana kishte më qenë më fleksibile dhe kishte më largu pak arroganca edhe që kjo hasmeria ta quaj kështu gati primitive mes partive politike, në të cilën të duhet me të kalu, me pasë si veprojnë shtetet mike tona, gjermant, italiante e tjerë,